Eposi i Krishnik vënë sjell në skenën e vogël të shkollës Beslidhja në Lezhë nga nxënësit e saj, duke surprizuar jo pak publikun. Trashëgimia kulturore jo materiale shfaqi pjesën e saj më të rëndësishme, që për të pranishmit ishte vërtet një sukses që meriton skena më të mëdha. Ta kanë bërë një koncert për një sallë vërtet dhe kanë një, është një sukses. Është një ngjarje në jetën skenike të qytetit tonë. Gjithë sakrificat mbetet këtu. Duhet ka përcej pa tjetër të shihet për një auditor shumë të madh, sepse është një vlerë. Besoj se meriton skenë më të madhe. Meriton më po bashkë. Për aktorët e vegjël, kjo ishte një ndjesie jashtëzakonshme dhe përjetuar prej tyre, për një vepër që e kanë njohur më herët. Kisha një ndjesi jashtëzakonisht personlënëse, kjo punë jona ishte shumë e bukur në të vërtet, as nuk e kisha imaginuar, as në ëndrat e mia që ndiqa në këtë skenë, me këtë rol shumë të bukur kryesor. Juve ju duket sikur e kam arritur këtë rol, po prapë në brendësinë time e duket sikur kam rënë disa gjëra pa bërë. Në eposin e Krishnikëve ne edhe kemi lexuar, gjithashtu ai është një pjesë e kulturës tonë dhe në njihemi me të dhe prandaj i kishim edhe më të thjeshtë për ta kuptuar se çfarë po vinim në skenë. Mësuesja Alketa Bejtja, që u kujdes për vendosjen në skenë të kësaj vepre, thotë se u tej kaluan vështirësitë dhe u prezantuan të gjithë elementet popullor, ndërsa për drejtoreshën e shkollës Anisa Skandaj, veprimtaritë të tilla do të jenë të vazhdueshme. Ishte një vepër vërtet e vështirë, sepse dhe mosha e nxënësve ishte relativisht e vogël, por megjithatë, nëpërmjet punës vazhdueshme të këmbgulse, ne ja rritëm dhe dolëm vërtet shumë mirë sot. U konceptua kjo vepër jo vetëm në kuadrin e aktrimit, por u përpoqëm që ne të sjellim të gjitha elementet e artit ton popullor, qysh nga lashësia e shekujve. Në kuadër të projektit Art edhe Zeje që po zbatohet në shkollën tonë, jam e sigurt që në vazhdim do kemi performanca akoma më të shumta dhe më të arrira.